Mirë ma ju përshëndesim miqtë të Gop Sport, jemi këtu drejt për së drejti në super ndeshjen e ditës së sotme, Inter Barcelona. Është ndesha e fundit e këtyre kualifikuesve e cila do të përcaktoj kush do të kalojë në fazën tjetër, Interi apo Dortmundi. Qi Dortmundi duare, është Inter Barcelona këtu. Me mua bashkë në komentim është dhe Gjyshi Zevzek, Gjyshi të përshëndesim, mirë se na ke ardhur sot. Edhe unë ju përshëndes dhe ju falenderoj shumë që më keni kështu në atë. Bienvenue à table. Pa mburkoj u njoj me 11 të dy ekipeve në port për skuadrën e Interit të Shantanovic në mbrojtje Godin, Skriniar, Devri, Miranda. Ui, që ka dhe fëmra, që i Miranda është kjo, mos Miranda është qeriut. Miranda është lojtarë brazilian. Në ground tjetër Barcelona vjen me një skem 4-2-1-3 në port, Ter Stegen, Jordi Alba, Umtiti, Pique, ui. Semedo në mesfush, Vidal, Rakitic, Coutinho, ndërsa sulmi përbën nga Griezmann, Suarez dhe Lionel Messi. Merë frymë se u bërë lejlajzi. Loja është gati për të njësur gjyshi me cilin ekipje ti. Me Milan në të thashtë që i gjinazë. Po, sot do jemi Intrin me që jemi këshu, biqim kushurisht, jemi në njëti i pshatë, kufton? Gjithka është gati për të filluar kësë super sfit, Brozovic ka topin. Godin ka topin kraun e majt, e ka pasuar mjaft mirë, aty të shojnë Brozovic, është këputur mjaft mirë, mund të kokas Brozovic! E, feqë argoni për jore, Toralto! Ua, si e, krodi nënën. Gjyshi në fakt është... Po, kusha është të bygoja, shikoj për golin aty, atë keqen ore Brozovic, shikoj. Ua, po që si e gol kjo? Lukaku, lëviz mjaft mirë në të djathtë, ka shqetësimin e Umtitit, futet topin në qendër, ja ka marrë dhe... Shojmë, e ka fillum, e ka fillum Umtiti, ka shqetësimin e Martinez... E more, pasaj! E ka marrë topin kjo i fundi Martinez, mund të pasaj në zinë tjanë në zonë! Ua, ndrydhi qafën! Kemi një goditje të nimi, do t'a krye pikër i Zenel Messi! Ua, sa është rritë bichim së zjore, mbaj vërë kur bëni vëzborë në bënë që mbaj a kalipeqit dhe, bezmotin. E kam nipin e zojës. Qëmë goditje Messi dhe Handanovic e ka në duar. Këtë zulli Barcelonës, ku Tinho ka topin, pason të eksuarët, shojnë suarët zimë a mirë. Mas, miluri! Grisma godit, ja! A tua Grisma, që farë goli, 1-0 shënën Barcelona! Më vërtidore, voilà, jenë me Interin. Ja dhe festimi, Antoine Griezmann, pas golit të parë. Devri, pason mjaft mirë të Kandreva, ky fundit e Lukaku, në visja mirë Lukaku, Romelu Lukaku, ka apinë në dur, pason e Martinez! Ua, që goli! 1-1! Lautaro Martinez, çfarë goli! Mu si Bobo Vieri, fix, original si Bobo Vieri. Martinez, një top mjaft i mirë për tek Romelu Lukaku, e të gjatë në vizë ai, e ka vonuar shumë lojën. Kurete, o putala, kleu këtëa. Qem, Romelu Lukaku rësit në qëndër. Këndite! Tom le ka kanë drejt, ba? Ja, nuk di do janë baruar. Vecino! Te shtekin e ka në duar. Shkina, pason mjaft mirë të kasa mua, kuj fundi tek Martinez, në vizë ati Martinez, ka pësirë në tunë, pason tek Lukaku. Jej, Romelu! Është gjigant pare, është njëna lojtarët më të mirë që ka marrë Interi. Po brafa ata të bilarit janë më të mirë, kemi më të fisin. Di, di, gol, gol, Toralto e pjarë e vëri treti një s***në. Jo, gjyshi janë për sërit janë pak. A, e mirë. Topi për te Martinez, është të qëndër, ja ka marrë Rakitic. Shej, gjesi, ka i sistuar, Romelu Lukaku, më titi, Lukaku. E umbi, e umbi, Lukaku. Martinez, të ditja. Jam baruar. Martinez. Mund kishte! Mund kishte! Gjyshi të lutem mos më ndërpri! Po tje, mua më duha më më ndërpri! Po se, ki mua shkemine, Zakari Mutit! Hëtë se më ratë protezat! Të shojmë plani parë për Asamoan dhe ka një këshill! Ka një këshill nga në arbitrit dhe... Qa këshillë për e dërgonë për paqet! E, merë me mua i kopër! Hëtë aty! Martinez, topin e të majtë, të shojmë, Martinez! Pasot e glu ka ku! A të rëndam laja! Qfar ka mbyllum? Topi për tek Vidal, paso kjo fundi tek Coutinho, ku ndasun mi takon skuadrës e Barcelonës, Rakitic, i top pjafti mirë për tek Suarez, do kujdes atë, Suarez! Bo, i ku i tri në shpi! Suarez, 2-2 shëron Barcelona! A tu zaftë këma dhe rëzo Suarez, shi ka fshon dërën e ti! Një super gol! Isë muri mutit! Shumë pak minuta ka gjithë si Interi beson të kualifikimi, ja, ku ndasun me Kandreva, qoja si, lëvizja mirë, Kandreva, paso tek Martinez! Ua, qërë super gol i ka përore! Martinez, qëfar ka humbur? Ka humbur, qës ishte gol? Jo, gjysh ishte jashtë. Bë, ka lëviz numri syve prapë. Shumë bëllë kjo super ndeshje, Inter Barcelona, 2-2! Ose ikës me gjunë tonë. Bashkë miru të kofshim në super sfidën Real Barcelona! Nipqe, po ato parate mija se ka marrë dyër për në muajtur. Ua, Nipqe! Ua, iku! Po unë banë mikrofonin o c*** pelan, ja. Ku i ka bidat?